Semi është një djalë i ndrojtur, që frika e ka pushtuar pak brenda vetes. Sem rastësisht gjen një xherdan, i cili do e dërgoj atë shumë larg shtëpisë, që më pas ai do ta kalojë shumë me vështirësi, derisa ai të kthehet në shtëpi. Por me aventurat e reja që ai do bëj, të zërë dhe miqtë e rinë si Ariu Bernard, Zoe, Zak dhe Loi. Miku im Bernard, filmi me datë 12 shtator 2021, do postohet vetëm në Alp Tunz, në Andiçni.